Mirëmirëqësuar në studio, vjen në veri të Kosovës kontrolli i policisë, por për më shumë detaje do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë në këtë moment e gazetarin ton Kosov Gjoci. Kosovë, përshëndetje. Çfarë po kërkon policia? Policia Kosovës sot me urdhër të gjykatës dhe prokurorisë ka marrë veprim për kontrollimin e 5 lokacioneve në pjesën veriore të Kosovës, pra jo vetëm në Zveçan dhe Bojnë, ku gjithçka ka ndodhur, por ka pas kontrol pra dhe bastisje edhe të disa legacion dhe përfshi këtu një pjesë madhe prona të dove më në aktualisht të mbraba me e pra që dhe ndërteca e Spitalit Rajonal të Mitrovicës e Veriut, në cilin ka pas bastisje nga ana policisë të Kosovës, këtë gjë ka konfirmuar edhe drejtori këtë spitali më herët, e që normalisht është ankuar se i kanë hyrë pa para lajmërim dhe nuk është se i kanë folë dikujt, thjesht kanë hyrë, kanë kry punë e tyre dhe në fund kanë dërzuar një raport. Si dhe njërë kanë hyrë në spital? Po, dhe më dhe në disa ambientet të spitalit. Jo në spital, po në... Kanë dyshuar se mund të ketë persona që po marin shërbim? Mjekësore në... Po, dyshimet kanë qenë se mund të ketë persona që po marin mjekësore në ambientet të spitalit që mund t'jenë më të shehur, apo dhe mësi rasti i të zama lavanderis që ka qenë nga vendet kryesore që është kontroluar, por edhe disa objekte ndimse për rreth në cilat është dyshuar se mund të ketë eventualisht në një nga pistaret e grupit armatosur që kreu sulmin në të djelen që shkoj. Ndërkohë që janë kontroluar dhe 4 lokacionet tjera së në rolla, në mesin e tyre ka qenë edhe pronat e Milan Radojqic, pa banesa kuaj ka jetuar, një apo dy lokale cilat figurojnë në emër të personat të tretë, po thëmë këtë rast grua se ti, por që me gjithat dyshim policis ka qenë që aty mund të ketë diska që ndërlidhet me atë me personin e fjallë, me që rast për asa kemi arritur të marim dhe me tani të konfirmuar që janë sekuestruar dy automjete tek restorani i cili është në pronsinë e zonjës së Milan Radojqic. Ndërkohë që parimisht tash për tash i gjithë aksioni ka përfunduar e smeralda dhe pritë një moment që cilin edhe detaje të tjera, po thëmë që e përket bastisës e këtyre 5 lokacioneve që janë bërë nga policia Kosovës gjithçka në vazhdimësi, po thëmë të asaj aksionit e policisë për gjithjen e fakteve edhe gjithçka tjetër që lidhin qoftë zotin Rajta i qishke trak, po edhe njerëzit tjetë që mund të qenë të përfshirë në sulmin e së djeles kombeti i vradje politë dhe dytë të tjeru plagas. Si është situata Kosovë në veri? Qytetarët është dëgjë normalisht, e qetë, ka tension? Jo, situata është e qetë, është në valda njerëz po vazhdojnë jetën normalisht, ne kemi ardhë për mes qendrës pra të qytetë e mitërisë e veriut dhe kaluam për disa herë aty dërisa e gjetëm përthëm edhe rrugën për tek spitali rajonal, që të janë disa qendrat mjekësis që edhe nuk është gjithmonë letë të gjindën, janë të dëbëdhën nga tronë dhe gjithka për funksionën normalisht, Esmeralda. Në qendrat qytetit njerë që akullojnë lirëshëm, vazhdojnë me jetën e tyre, punën e tyre. Kemi po aty këtu disa levizit e patrullat të policisë normalisht që tashmë është normale dhe është të edhe qysh dje që ka pas një shtim të numrit të policisë të Kosovës në pjesën verore, si dhe mas në pjesën ku ka ndodhë rasti, por edhe në pjesë tjera, dhe duke pas parasysh se sot që nga ora 6 e mëngjesit ka pas një aksion nga policia Kosovës, është normali edhe të shien patrullimet të policisë në përlagjet e Mitrovicës e Veriut, apo edhe e qyteteve tjera të kësaj pjesë. Forcat të këforit, EULEX, janë të dukshme, padukshme? Jo, janë të dukshme realisht në që shka thënë edhe vetë policia, por edhe në pamjet që janë transmituar tashme gjithë për kohës kur ka ndohë dhe gjithë bastisja, të pranishëm kanë qenë edhe patrullë dhe policisë e Ulexit, nërgoj që në pjesën përëm e qytetit, ndoshta këfori shijet pak më pak, por që nuk mund të amohojmë që ka pas dhe vizje dhe të automjeteve dhe këforit, edhe pëse jo ndështë në një mas të shtuar dhe tëja, dhe pëse është pritë se mund të ketë një shtim të numrit të forcat dhe forit, për pak të ndere me taj nuk është që është vrejt, diçka e tilë, po thëmë në pjesën, me në pjesë të tjera, sepse saj përket Banjskës dhe Zveçanit nuk mund më oqë që nga e djela e tuti, janë parë shëshër kolonat, veturat të këforit, që të kanë patrulluar vazhdimisht në atë pjesë.
Mjekos, falenderoj për tani, presim reagimin e policisë, se çfarë ka gjetur, çfarë ka dyshuar, pse ka qenë këto kontrollat janë.